Disa dole në sipërfaqe e disa të tjerë pas ngordje si parti rjedha e lumit Lepenc. Kjo gjendje që u krijua këtu e alarmoi shoqatën e peshkatarëve në Kaçanik, të cilët shprehen të shqetësuar për shfarosjen e peshqeve. Ka pas lloj mlyshi, janë të si mrena, lloj mrene. Ngjila, trofta ka pas autoktone ka pak. Po s'ka me të kret, më ket i ka bajç, më ket soft ket i ka mit. Dikush po thot se di shkaktarin e ndotjes së Lepencit, që një herë u tha se erdhi si pasojë derdhjes së ujrave të zeza në të, por tani po del edhe një shkaktar tjetër. Është e dëmshëm, po e ka mundësi e prapë se prapë mi përballu ujrave të zeza. Po më saktësisht ka ndodhur pi helmimit këtij ekosistemi të lumit Lepenc, helmimit që kanë pi pompës benzinit mbas kimikaleve që i ka liru. Në vendin ku u hodh lënda që dyshohet se shkaktoi ngordhjen e peshqve, të dielën dalën edhe inspektorët e Ministrisë së Mjedisit që morën mostrat e lëndës. Sipas tyre, rreziku tani më ka kaluar. Rreziku ka kaluar kur është bë derdhja. Dhe kjo ka kaluar kjo fazë, tani ngel me këtë pjesë si do ta sanojmë, së bashku me komunën dhe inspektoratin komunal, ndërsa personi që e ka hudh, provat janë, e ka pranuar rastin dhe lënda procedohet gjykatë. Këtë për klanin e konfirmoi edhe policia që të shtunën intervistoi të zotin e pronës. Por ky i fundit mohon derdhjen e lëndëve helmuese në lum, duke thënë se këtu hodhi vetëm gëlqire dhe atë e kishte bërë me qëllim të pasurimit të tokës, pa pasur ndonjë qëllim të dëmtimit të lumit. Nuk po më me para minutë që prej se saj kanë cof peshqit që po supozohet që po folët. I kërkoj falje shoqatës peshkatarëve, në qofë se menojnë që në peshqit ja ku mytë, faktikisht me këtë pak sa ka rogël çera aty poshtë. Guri thot se është i gatshëm të sjell këtu sasi të peshqve nëse vërtetohet se ngordhja e disa të tillëve erdhi si pasojë e veprimeve të tij.